Mbajtja e maskës është një detyrim për të gjithë qytetarët të cilët udhëtojnë me mjetet e transportit urban. Edhe pse shifrat e infektimeve janë rritur ndjeshëm, sërish një pjesë e qytetarëve nuk e zbatojnë këtë maskë. Epidemiologët i kanë renditur urbanët në kategorinë e bombave biologjike për nga përhapje e virusit COVID-19. Një ambient i mbyllur ku është vështirë të flasësh për mbajtje distance, e aq më tepër për obligimin personal për mbajtjen e maskës. Mos respektimi i kësaj mase nis që nga stafi i shërbimit urban, e deri tek ata që janë përdorues të përditshëm të linjave të transportit. Keni frikë që udhëtoni pa maska në urban, duke qenë se po përhapet? Po gjithë, 70-80% pa maska ishin, tu e kam. Keni ndo pak frikë që udhëtoni pa maska? Në autobus nuk e mbani përgjithsisht maskën? Përgjithsisht nuk marrë. Ju dolet pa maskë tani? Përgjithsi nuk e mbani asnjë. Je frika çak thot edhe vjen Covidi të kap. Prandaj nuk e mbani maskën? Se kena vurën si shumë. Nga që autobusi ishte bosh edhe prane edhe nuk e majtë, se unë gjithmonë e majtë me vete maskën. Task Force-a u zotua se do të monitoroj masat në urbane, por asnjë punonjës nuk duket në teren e aq më pak masa administrative ndaj të pabindurve. Paralelisht kësaj situate, tek qytetarët mbizotëron shkujdesja në respektimin e masave të rekomanduara për mbrojtjen nga infektimi. Maska nuk është e detyrueshme në ambientet e jashtme, por ka prej tyre që këto ditë po e mbajnë madje e presin ashpërsim dhe e zbatim masash. E mbani maskën gjithmonë në rrugë? Po, kryesisht po. Në automjete, katërciprisht po. Mendoj që është një maskë që s'duhet të zbutet akoma. Aq më shumë ku nga zëra, media e tjerë flitë edhe për derivate të COVID-19 që janë qikë edhe më të rrezikshme, është mirë të mos i zbusim masat. Gjithsej në shtua, njerëzit ndëgjojnë televizorin, do të mbajnë masken, s'ka si lloj problemi. Ku keni parë që nuk mbajnë maskat fare, përveç ambjeteve të jashtë? Autobuzet plot, pa maska. Dhe mos në tani që jemi në klasë, shumica është sëmurur, edhe duhet do më thëmë bajtur. Jo për vetëm, por edhe për familjarët e paktën që të... Si keni parë, zbatohen masat? Jo. A duhet ulen ato? Masat nuk zbatohen, asë në supermarketi që të mbahen të paktën maskat. Mendoj se duhet të bëhen më strikte. Pas festave dhe mbërritjes së variantit Omikron në vendin ton, infektimet kanë thyer rekordet në shifra. Autoritetet prej më shumë se 7 muajsh nuk kanë ndërmarr masa shtrënguese në raport me situatën, ndërsa bëjnë thirrje për zbatimin e atyre që janë në fuqi.